Arrestohet burri që u hodh me parashutë nga Kulla Eiffel. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një burr është arrestuar në Paris pasi u hodh nga Kulla Eiffel me parashutë. Sipas Guardian, pak para orës 05:00 të mëngjesit të së njëjtës, disa orë përpara hapjes së saj zyrtare, burri hyri në perimetrin e Kullës Eiffel. Ai u vure shpejt nga rojet, por arriti në majë para se ta ndalonin. Duke mbajtur parashutën në një çantë shpine, burri, i cili është një alpinist me përvojë, sapo ju afrua majës së Kullës Eiffel, e cila është 330 metra e lartë, u hodh dhe u ul aty pranë. Ai u arrestua menjëherë nga autoritetet. Kjo lloj sjellje e papërgjegjshme rrezikon njerëzit që punojnë në Kullën Eiffel, apo njerëzit që janë nën të, tha kompania që menaxhon monumentin. Për shkak të incidentit, Kulla Eiffel u hap me vonesë.